Mekanizma si do e arrini, pra, këto janë 5 prioritete, 5 premtime që ju bënë qytetarët Vlorës, për cilësh mekanizme me cilat do t'i arrini ato? Do rishikoj çdo kontratë që është bërë në 4 vitet e fundit nga bashkia. Dhe çdo kontratë që ka shkelje ligjore, do të anulohet dhe do t'i nështrohet drejtësisë. Do t'ul taksat, do t'fal detyrimet, do t'fal gjobat dhe do t'nxjerr bashkinë nga falimenti. Si nxjerrët nga falimenti kur i falni gjitha? Në Vlorë ka biznese, të cilat kanë qarkullim vjetor mbi 300-350 milion dolar dhe i kanë bashkisë miliona dolar borx. Ditën e parë do shkoj, do t'i vendos shiritin nëse nuk i paguajnë taksat bashkisë. Po ju sa më tha do i falni nëse kuptova mirë. Biznesi të madh nuk do t'i fal detyrimet që ka. Do t'ja ul taksat me 50% dhe do t'i mbledh çdo detyrim të prapambetur që ka. Biznesi të vogël do t'i fal çdo detyrim që ka në 4 vitet e fundit dhe do t'ja ul taksat me 80%. Por nuk ju duken shumë ulje, falje, gjithsesi, duke patur parasysh që keni një bashki në faliment. Pra këto janë llogaritë që ju i keni bërë. Nëse ne ulim taksat, nëse ne rrisim koeficientin e shfrytëzimit të pronës, nëse ne ulim taksën e ndërtimit, do të kemi më shumë biznese në zonën tonë. Do të kemi më shumë të ardhura për bashkinë e Vlorës. Dhe taksa do të mblidhen në masën 100%. Asnjë biznes nuk do të ekzistojë më në Vlorë që nuk paguan taksat. Kaq është shumë e thjeshtë. Dhe nëse taksat mblidhen 100%, siç janë mbledhur gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike, bashkia e Vlorës ka qenë bashkia e tretë në Republikë. 100% përgjithsinë në Shqipëri nuk janë mbledhur ndonjëherë. Në bashkinë e Vlorës po, dhe këto janë në bashkinë e Vlorës po, dhe këto janë të dokumentuara dhe faktuara. Ka qenë administrata e tretë në Republikë për funksionimin e saj dhe ka qenë një ndër 5 të parët për mbledhjen e taksave në vendin tonë. Kur i thoni plan urbanistik, për çfarë keni fjalën? Riurbanizimin e të gjithë bashkisë me zona të veçanta. Pse ka nevojë për një plan të riurbanistik? Ka sepse Vlora sot nuk është qytet. Vlora sot është thjesht një stacion karburanti ku njerëzit ndalojnë për të marrë naftë dhe benzinë dhe për të ikur. Askush nuk ndalon në Vlorë. Më jep një arsye pse një qytetar që nuk është banues i Vlorës duhet të ndalojë në Vlorë. Asnjë nuk ndalon. Si do e kthesh ndalimin në Vlorë? Edhe me bashkëpunimin e qeverisë. Pavarësisht se kush është kryeministri, kryeministri është kryeministri i gjithë Shqipërisë. E dua apo se dua unë, e kam votuar apo se kam votuar unë. Dhe do ta them unë si do ta kthej banimin në Vlorë. Në Bërxull do të bëjmë planin urbanistik për zhvillimin. Është çështja që kryeministri nuk do të bëjë. Kryeministri ka deklaruar, ai ka tremur, i ka tremur kjo thirrje antikushtetuese e kryeministrit që nuk do të bëjë. Është thirrje antikushtetuese kryeministrisë, do dalë si kryebashkiak, do t'i protestojnë nëse nuk firmon projektet që janë dobi të qytetarëve, sepse ato projekte i shërbejnë dhe atyreve që dhe atij qytetari që voton Edi Ramën, po dhe atij që nuk e voton. Edhe atij socialistit, edhe atij demokratit i shërbejnë. Po i dikur e ministrit të okru, po premton që s'do ketë bashkëpunim me ju. Po shiko. E kam parë si kërcënim kam, të bërë, ka patur reagim nga kërcënimi kryeministrit, është kërcënim antikushtetus. Gjese si a i thot e kam këshidhë, po... Do t'i drejtojmë i gjukatës kushtetuse. Dhe jam i bindur që gjukata kushtetuse do marri vendimin që duhet. Kam i pyetje nëse më lejon zonja Vasili. Nuk është se ka akt administrativ urdhëruan kushtetuse, ajo është një deklaratë deri tani, po gjithsesi. Banorët e Bërxullës kanë refuzuar debatin për politikën shumë zgjënjur nga gjithë palët politike. Si do e zgjidhni një konflikt kaq të vjetër që ka të bëjë me ndërtimin e rrugës në atë zonë ku mbulohet nga bashkia Vlorë? Un u kam dalë në krah banorëve të Bërxullës për sa i takon çështjes pronave tyre. Ajo është një pronë që po u grabitet. Dhe bën mirë që nesër kryetari i bashkisë Nike i bashkisë Vlorë të vi bashkë me mua, të dy dhe të shkojmë në krah atyre banorëve që preken. Bashkia Vlorë lehen ata e kanë marrë nga KKRT-ja e Shqipërisë për zhvillimin e punimeve investime strategjike. Por dhe bashkia Vlorë jep disa leje kur, sepse është në territorin e bashkisë që ka disa leje për këtë gjë. Ata sot po punojnë pa leje ndërtimi. Dhe kryetari i bashkisë nuk ka guximin të ndaloj punimet dhe të kërkojë të drejtën e banorëve. Dhe unë nesër do t'i dal mballë këtij problemi që ata të marrin një dëmshpërblim të drejtë, saç është çmimi i tregut. Qeverisja jo në 2007 i ka dëmshpërblyer me 12.000 lekë të vjetra, po në të njëjtën zonë. Ndërsa këta sot thonë me 4.500 lekë të vjetra. Nuk kam parë një vend tjetër të botës që 15 vite më vonë çmimi i tokës i bie vlera dhe nuk i rritet vlera. Pa diskutim që unë kam qenë, jam dhe do të jem mbështetje e fortë për ata banorë në Bërxull. I keni bërë thirrje kryebashkiaku të Shera që të vi me ju dhe të përballet me ato banorë atje që ja protestojnë? Ja kam bërë thirrjen, ja bëj dhe tani, nesër e ftoj bashkë me mua, të shkojmë ke ata banorë dhe të jemi në krah atyre banorëve dhe të lejmë bindjet politike kur ata banorë i ka zënë halli.
se aty ka dhe socialist, ka dhe demokrat këta banorë. Dhe ne nuk mund t'i ndajmë se mund t'i jenë më shumë socialist apo demokrat, dhe t'i përsektojmë do shkojmë apo s'do shkojmë. Interesi i qytetarve duhet t'jetë shumë i madhë se interesi personal. Dhe unë këtë gjë e kam treguar, duke lënë mandatin tim të deputetit në Parlamentin e Republikës Shqipërisë. Dhe e kam lënë mandatin tim të deputetit për dy arsye shumë thjeshta. E para për shkak të origjinës time familjare dhe e dyta për sakrificën që po bënin demokratët në protestat jashtë. Padyshim, ju bëtin deklaratë politike, në më thënë të veçantë në kuvend, kur dorëzuat edhe treguat arsye dhe refuzimit, gjë që s'ndodhi me shumë të tjerë më vonë, as ato që refuzuan, as ato që pranuan, nuk shpjeguan arsyet. Kjo është diçka për të vlerësuar, të thash që pikrisht lidhja juaj familjare me të përndjekurit me një stres shumë të rëndësishme për 30 vjetë e fundit në Shqipëri. Do ju